Gjatë fundjavave, por edhe gjatë festave zyrtare, është parashikuar kufizim lëvizjesh në disa akse rrugore të vendit. Policia e shtetit me një njoftim të shpërndarë për mediat thotë se ky kufizim ka nisur këtë të shtunë nga 15 qershori, ndërsa nga ky plan masash do të preken edhe disa akse rrugore në veri lindje të vendit. Akset rrugore për të cilat do të zbatohen kufizimet sipas udhëzimit janë rrugët e Baramcuri, Qaf, Morinë, Baramcuri, Valbon, Milot, Kukës. Duke marrë shkas nga turizmi i shtuar, i cili reflekton rritje të mëtejshme në qarkullim, veçanërisht gjatë sezonit të turistike veror, policia e shtetit apelon për zbatim të kufizimet të parashikuar për mjetet e transportit të madhrave me qëllim lehtësimin e lëvizjes dhe aksesit për pushuesit e huaj dhe vendas. Këto masa janë ndërmarrë në kuadër të mbarbajtjes së sezonit turistik 2024 në mënyrë që qarkullimi drejt zonave turistike të qarkut Kukës të krijojnë lehtësira për lëvizjen e qytetarëve dhe shtetasve të huaj. Ndërkohë, për të siguruar mbarbajtjen e sezonit turistik, policia do të punojnë 4 orë shtesë çdo ditë gjatë gjithë verës. Vendimi ende nuk ka hyrë në fuqi, por mësohet se të gjithë efektivet do të punojnë nga 12 orë çdo ditë gjatë gjithë sezonit kundrejt pagesës.